Njerëzit janë të rrezikshëm për qenjet e gjalla në tokë, po ashtu edhe disa kafshë janë të rrezikshme për njerëzit. Kafshët e tilla përdorin metoda të ndryshme për të vrarë ose paralizuar një qenie njerëzore. Disa nga metodat janë forca, kafshimi dhe helmi. Ashtu si në tokë edhe në det ekzistojnë mijëra specie me taktika të rrezikshme vrasëse. Krijesat e detit janë më të fuqishme dhe më të rrezikshme se sa ato toksore. Me që origjina jetës në tokë vjen nga uji, këto kafshë kanë disa tipare evolucionare që janë të fuqishme dhe vdekjeprurëse. Barakuda është një peshk grabitqar të jetë i shkathët. Ato përdorin dhëmbët e mpret për të vrarë prenë e tyre dhe për t'i shkaktuar njerëzve lëndime serioze. Barakudat e mëdha që ndeshin në ujrat e Atlantikut, Karaibëve dhe paqësorit janë të guximshme, të frikshme dhe kureshtare. Ato tërhiqen nga objekte që shkëlqejnë, ndaj shmangnin bajtjen e objekteve të tilla kur lajnin në det. Barakudat janë peshk të mëdhenj që arrin një gjatësi deri në 3 metra. Ky lloj peshku i ka skajet e shpinës të dhëmbëzuara që i përdor si një armë, pasi aty prodhon helm që mund të jetë fatal për njerëzit. Zakonisht nuk është agresiv, por i sulmon njerëzit kur provokohet dhe lëndimi i shkaktuar prej tyre është shumë i dhimbshëm. Kontakti me këtë lloj peshku shkakton trauma lokale dhe ngërç të muskujve. Jeton në detra të cekët dhe ujëra tropikal. Shumicën e kohës qëndron i shtrirë në gjumë, pjesërisht i zhytur në nërë, dhe një kontakt i paqëllimshëm me të mund të jetë fatal. Në përgjithësi, gjarprindjet janë të rrezikshëm, por ata të detit janë edhe më të rrezikshëm pasi rrugët tona të shpëtimit janë të kufizuara. Gjarprindjet e detit kanë evoluar nga gjarprindjet e tokës. Ata e kanë gojen më të vogël por të jetë helmuese. Gjarpri i detit belshers është ngjyrë ulliri dhe është më vdekjeprurësi. Simptomat kryesore të pickimit për ti është paraliza. Mendohet se ekzistojnë 62 lloje të gjarprinjve të detit. Gjarpri më i madh në botë është anakonda dhe jeton në lumin Amazon të Afrikës. Në një rast, komandove britanike ju deshën plot 37 ditë për ta vrarë. Ky peshk nuk është helmues, por gjithsesi mbetet shumë i rrezikshëm për shkak të karakteristikave të tij. Shpejtësia e lëvizjes së tij është 37 mili në orë dhe ka nofulla të mpreta të zgjatura. Peshku gjilpër mund të kapërcejë dhe sulmojë mbi ujë. Dritat artificiale i nxisin këtë lloj peshqi gjatë natës. I armatosur me hala mikroskopike për të injektuar helmin, përmilli i tekstilit përdor një kontoksin për të vrarë prenë e tij. Goja e tij rrumbullake është e aftë të zgjatet në çdo pjesë të guaskës së vet. Pëlhura e artë që vjen nga pseudonimi i saj ka mjoftueshëm helm për të vrarë 20 njerëz të rritur. Ky kërmill gjuhëtar e shënjestron gjanën e tij gjatë natës, sekreton kimikate në ujë për ta gjurmuar atë. Ajo shihet kryesisht me krimba, peshq dhe moluskë. Ky lloj peshku ka taktika të pabesueshme të maskimit dhe fshihet në mes të shkëmbinjve në shtratin e detit. Është një nga peshqit më elmues që njihet. Edhe pse është një notar i ngadalt, shpejtësia e tij gjatë sulmit ndaj gjallët është më pak si 1 sekond. Ai lëshon helmin përmes shtyllës kurrizore që është armatosur me një grup prej 13 gjilpërash. Ky peshk gjendet në Oqeanin Indian, Paqësor dhe në Australi. Helmi i tij është i mjaftueshëm për t'i dëmtuar për jetë veshkat e njeriu. Rënditë tipare për sulmet ndaj peshqve të tjerë deri tek njerëzit. Janë notar të mirë dhe shpejtësia e tyre arrin 50 km në orë. Ato jetojnë deri në 70 vjet. Peshkaqeni i bardh është peshku më i madh grabitqar në botë.
Megjithëse njerëzit nuk janë të preferuarit e tyre, çdo përballje fatkeqe me ta mund të jetë fatale ose traumatike. Ata kanë 300 dhëmb, por nuk e përtypin ushqimin. Ushqen me peshë të vegjël dhe delfin. Nëse dikush padashje do të kontaktonte me këtë oktapod në dukje të padëmshëm, ai do të merrte si dhuratë tetrodotoksin, një toksin jashtëzakonisht dekjepruese. Kafshimet e tij janë zakonisht pa dhimbje, por viktima fillon shpejt të përjetojë pirje të vjella dhe vështirësi në të folur ose lëvizje. Helmi i këtij oktapodi është 1000 herë më i fuqishëm se cianuri. Ky oktapod është 12 deri 20 cm i gjatë dhe peshon vetëm 50 gram. Ai jeton jo më shumë se 2 vjet. Nëse preja është pak më larg, ai lëshon helmin në ujë dhe do të qëndrojë në pritje. Krokodili i ujrave të kripura është më i madh i grabitçarëve detar në botë. Masia e tij që në lindje është 28 cm. Meshkujt e kësaj specie mund të rriten deri në të paktën 6.3 metra gjatësi. Ai mund të dominojë mbi peshkaqenët dhe mbi të gjitha kafshët detare. Krokodili ujrave të kripura ka forcën më të madhe të kafshimit, 16.000 newton, të regjistruar ndonjëherë, ose 10 herë më shumë se sa peshkaqeni i bardhë. Ky lloj krokodili mund të gjendet në të gjitha zinë juglindore, por edhe në Indi. Ai është i fuqishëm, i shpejt në ujë dhe i shpejt edhe në tokë. Prej tyre janë një gamë gjerë kafshësh, përfshirë majmunët, kangurët, buajt dhe peshkaqenët. Kjo është një nga krijesat më të rrezikshme detare të botës. Kandili detit ekziston në të gjitha oqeanet. Më shumë se 100 njerëz vdesin çdo vit nga helmi i tij. Toksinat në helmin e kësaj krijese shkaktojnë vdekje të menjëhershme për shkak të pushimit të zemrës. Ky lloj kandili jeton kryesisht në ujërat bregdetare në Australinë e Veriut dhe gjithë zonën e Indo-Paqësorit. Një kandil deti ka deri në 15 tentakula dhe rreth 5000 qeliza thumbuese. Ai ka një ngjyrë blu të zbedhë dhe është transparent. Një goditje vetme e tij mjafton për të vrarë 60 njerëz nëse helmi nuk trajtohet brenda 3 minutave. Dieta e saj përbohet nga peshë të vegjël, karkaleca dhe nganjëherë lloje të tjera të kandileve të detit.